Pas përcaktimit sasisë që kemi vendosur për me mbjell, atëherë bëjmë analizat e parcelave tokës, se cilën kulturë ta mbjellim cilën parcel. Pasi i bëjmë analizat, dihet rezultati që është i kënaqshëm, atëherë vendosim e planifikojmë sakt si përfaqësim e mbjelljes. Në radh parë e analizon tregun se çfarë mund të kërkohet në periudha të caktuara, në muaj të caktuar. Sigurisht, gjithmonë duke pas parasysh edhe kushtet agroklimatike në Kosovë, se çfarë ne mund të kultivojmë. Tash po shkojmë nara këtu me i po, do të thonë sistemin në ambientet e hapur, në çka çka keni planifikuar edhe çka po menoni për me mjell. Rreth shalçinit kemi planifikuar edhe 2 hektar spec, 4 lloje të specit. Post kërkesat që kemi nga disa vlerës. Perimet apo kulturat perimore kanë një sistem rënjohur më të sekt dhe ushqimin e duajmë më afër.